بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل وإليه ننيب وفلازم مليان تيو برشندس تجذب ما السلام عليكم إلوس الله نماض إتلي أشتي فاتم ذي فتشانت كديت بكومة إتلي أشني أرابي ددذب ما الداشرة اللهت Në këto qastet që janë qastet më dashura të Allahut, këto momente në cilat jemi momentet më të dashura të Allahut, edhe në këto përjetime imanore cilat të gjithë jemi përkushtuar me arrit knatësinë e Zotit. Knatësia e Allahut është mbi gjitha. Knatësia e Allahut është më e madhe se këto dy aja. Knatësia e Allahut është më e madhe vëllazën se dilli që po na rrezon, e se hona që po na ndriçon. E se tuka që po na mon në bisupet e veta. Është ma e madhe se qili që po na rrethon. Se gjithë shka që ka kriju Allahu, knatësia Allahot e kalen. Prandaj të punujmë gjithë i madhe i vogël me arritë knatësinë Allahot. Sepse uridhëm min Allahi e këber. Uridhëm min Allahi e këber, thëtë Allahu. Edhe knatësia prej Allahot është ma e madhe. Prandaj vlazën të ndashur, dine se jemi ardhë në takim me Allahon. E takimin me Allahun duhet ta mësojmë, duhet ta përjetojmë. Haxhi Hasan mirë se erdhe prej Vitokut, që me kilometra vllai jon Hasan Vitoku i ka lënë gjithë njerëzit tjerë dhe vjen për më na nderu. Që shpirtin dhe zemrën ashtu na gëzu. Rnofsh Allahu të rujtë çfarë faqe bord. Vllazën të dashur, po vazhdojmë me takimet tona me Allahun Dhul Xhelal. Njëra prej dashurive dhe knatësive të Zotit Dhul Xhelal, o xhamat, o vëllazën, është kur ti lidhesh namaz. Namazën për cilin Allahu Dhul Xhelal më shumë ti në Kur'an ka fol për këto obligimeve, është namazi. Edhe shumë është interesant se shumë i ka kushtuar vëmendje. Prandaj mos më kon diçka e rëndësishme në jetën e njeriu të namazit, nuk e kish lënë Allahu pejgamberin alayhis salam me ful diçka tjetër para se me lëshu këtë botë, e përveç se ja ka mundsuar me ful për namaz. Edhe i ka thau ummetit selam para se me dek, i ka thonë gruzë të vet Aishës, bëni selam ummetit tëm namazën mos me lëm. Për që ta njëri i parë që ka hy në dhomën e Aishës, kur ka ndrujit Muhammed Ali Sallatu Sallam është baba i Aishës. Kush është? Ebu Bekri. Shoku më i dashur i Muhammed Ali Sallam. Edhe tha i shkon qika jam të kojt për pejgamberin Sallallahu Alaihi Sallam. E nësot 1440 vjetë. Kojmë për vdekje në Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe tha kish post ftyrën në mlut alaihi salatu wasalam. Tha dhe ja zbulova gjenazën ftyrës. Edhe i thash i bukur ke qenë kur je kon gjallë. E i bukur ka ke gjenazë. Ja puthja mjekrën. Edhe ja putha balë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka vetë qikën e vetë. Që ka kalon emanet Muhammed alaihi wasallam. Ka thonë namazin. Namazin ka thonë. Rëni namazin gati. Prandaj vëllazër, gjëja më e dashur për besimtarin namaz është kërja kënën besimtari Allahut, elhamdulillah. Sa herë ta kënën elhamdulillah për jetëne, kënatësin e Allahut. Sa Allahu për ju kënoq, e për ju këzën, e a i për kësuhet me elhamin e juj. Por është edhe një pikë, se lëndu me trajtu me juve në këtë minuta, aja është një pjesë e namazit që është në gati, e për afërt me elhamin, e ajo është e tehjati. E tehjati vlazën për jetu me shpirt, është biseda e Allahut me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur pejgamberit një ngushtu puna në Mekë,
i vdeq Migja, i ushtun presionet, i vdeq Khatijja, gruja e pare Muhammedit alayhis salam. Allahu i tha Gjibrilit, shko merma dostin ta, shko merma të dashurin ta. Edhe vlazen e te jati komësi me porosi për matja zakonshme. Se është biseda mes Allahut edhe pejgamberit alayhis salam. E në kuadër të e te jatit ki hisë edhe ti. Shiko dashnin e Muhammedit a.s. për umetin e vetë. Në të hjatë e shë. Qka thët besimtari në të hjatë? E thët që ato biseda mes Allahut dhe pejgamberit është në të hjatë. Mëse harën në këto. Ku nisraën me arajë, ku është kua i dërguari me trupe me shpirët, të Allahut dhul gjelal. Edhe aq afër ka qenë për dashnisë të madhe që e ka posë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe Muhammed alaihi salatu wasallam ndaj umetit vet, mos harra, dhe Muhammed alaihi salam ndaj umetit vet, na ka bëhë hisetar edhe pjesëmarrës në bisedë. Edhe këtë bisedë së dënimi e 440 vjetë, e së do tjetujmë njerëzit pas neve derin kiamet, kanë hise të kësoj bisede. Hajde bashkë të analizujmë. E të hijatu. E të hijatu të më honë përshëndetjet më të bukura pejgamberi pjadham. Ne amën këjtë umetit, ne amën këjtë pejgamberve. Për dhëtë e të hijatu përshëndetje për të jo zotit gjithësisë. Me në zemër penin që është Allahu ofër, është ofër arshit Allahot. Gjebraili po largohet pak ma largë, tha du nuk kam, unë drejt mu afru ku ja afru ti. I vetëmi njëri, vetëmi e krijes, që po ju afruhet Allahot, është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe për janis pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, et të hijatu lillah. Të hjoti për ty o Zat, për shëndetja bukur, selami bukur, o salavat, o tajjibat, të tri fjallë, mos e arra, e të hjoti një, o salavat, o tajjibat, jenë tri për shëndetje, të hjoti, për shëndetja, salavati, për ty o Allah, o Allah, kejtë mira që mi ke dhonë mu, e kejtë njerëzve tuat jenë, po tina i ke dhonë o Zat, po na pa ty, s'ki shumë mujtë, kur gjo me bo, o i modhi Zat. Lillah, salavat o tajjibat, ta shiku biseden e Allahot. Ty përjetu, në te jatë kur falesh, përjetu, ta shë Allahu, për i thët pejgamberit a.s. Esselamu alejke e juhën nebija. Esselamit kuf ty o pejgamber, ta shë. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fjallët e Allahut, ti e pithu, Esselamu alejke e juhën nëbiju tash, Allahu pja këthën pejgamberit, Esselami qof për ty a pejgamber, edhe ti që jetu e bo këtë namaz, edhe ti e pjesë e pejgamberit, edhe ti e familja pejgamberit, edhe ti e pjestari umetit pejgamberit, ty për t'jep selam Allahu, Esselamu alejke e juhën nëbiju, o i dërguari em edhe ty të kuftë selami, e Allahu edhe ty të kuftë selami. Edhe qka? Spëtnalit me kaqë Allahu. Thot, wa rahmetullahi, wa berekatuhu, edhe rahmeti Allahut, edhe të njëjtën ku bereqeti ti. O, sa shumë interesant, subhanallah. Tash nuk përnalit pejgamberi alejhissalam me kaqë, për për vazhden. Thot, o selamu alejna tash. O selamu alejna, o Zat, qaj selam, kuft për neve tash, për mu, për kejt ata njerë që më ke dërgu, jam prisi kejt pejgamberve, jam imami tyne, për kejt ata njerë që kanë marë pasmeje, o ala i badillahi salihin, edhe kejt ata rëbë të mirë, që kanë me ardhë, kuft selami ytë o zëtë për ta, eshhedu en la ilaha illallah, wa ashhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Vlazëm, seher ta falë një namazin, ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, mura abdest,
e u qove me fal namazin, kejt me kote, qka i ki, kanë me të ra, në bisupe. Ka thonë, bëne mi rukun, sepse bin pe i rukuje me kotët një ka një, tak, tak, tak. I thith tuka, a ke po tukës, qka ti qeq, e përbin tuka. Qa ti qesh, mirë, keq, poster, ndyqësi, i thith, i absorbon, i tërjek. Qa shtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të bën i rukun, bën e gatë. Bile bile kur e ka përshkru që shdu të me bo, ka thonë i gotë uj me qitë, nuk bën mu derdha ja. Ja të me bo drejtë. Me bo, thot se bim më kotët. Ma dje dhe shkenstarisht është vërtetu që tu ka ko gravitet ashtë të madhë, po Zoti e ka nol duzën, se me ashtu vëq pak duzën, edhe neve na përbin. Edhe neve na përbin. Pak me riru duzën, kejtë fiturujmë në qilë. Po Allah e kalon tamam, so njëri mundet me nejtë mi tukë, kjo fuqia Allah të është. Kjo është rahmeti Allah të. E ti përjetu e vlej dashtën, që më kotët jënë të të rëzu, më kotët jënë duke ra, e shtu të kërkuar e tënë të thonë Subhana Rabbi al-Azim, e kur bishë në sejtë, Subhana Rabbi al-A'la, a peshe se cili pozicion namaz, e ko lidhë shmerin emocionale me steje dhe Zotit, diçka fenomenal, kur kjo nuk kanë duhë, derin, kiamet, si kurse është rosti me namaz. Allah isha Allah në animan, edhe na i të fillën, ja Rabbi. E pa dyshim, edhe në kjo namaz, ko me reflektu në jetën e përdiqëmëris, Zotë është i madhë, Allahu bën mrekulli. Për ndaj, na kemi raste të ndryshme për shak se kohën e kemi shumë të limitume dhe 5 minuta dheri në zanë. Dhe ishte Allahu Gjelle Gjelalu hu me ndihme në shumë vlezërve dhe motrave tona, besimtarë në rrugë të Zotit, vlohë tunë, muje toskës, e cilë është prezent këto, ja kemi siguru një strehem, cilë nesër ka me pranu, gjithë shka me dokumentacion është regullu, e nesër ka me dalë në shpinë në re, në banimin në ri, banesën në re, e përheri kuft, edhe këzuft. Mirë po, shumë është interesant, se ndështë a unë e shpesher akuzuh, nëse kalëzojnë gjarje emocionale, disa gjeluza, më thonë, i sajën vetë më dhe Fatmiri, që kemi dëshmitar okular këtu, njerëz tanë për i tereni, i cili thëtë atë ditë kërë ku morë lojmin që i po më gëzëni, atë ditë jëm edhe ku morë lojmë te për të gëzu shumë, për s'kom ditë më gëzu se kom posë një spruvë të romë, se Allahum ka spruvu me vajzë. Vajza e vogël, nuk po mundët me flejtë gjithë nata, ku rinë këta, ku flejnë këta, Zotë e boftë hajrë. Po Zotë i ka doshtë, isha Allah, pe i nestrit këj me hy një faqët të rejtë jetës dhe vetë, edhe frimore nuk për i nalët, frimore e randë, kërë qënë të mjeku, thëtë, për në vjen keqë mjeku, për në bazë analizave tona, delë që i fëmija është smut prej zemrë dhe duhet intervenim. Me një social, plus e një vetën diskriminumë, se është prej lagës rajë, po në këtë jenë minë të barabartë, s'ko këtu dykush maj mire, dykush maj keqë, po këtë jemi, para Allahot jemi njëjtë o vlazni, o vallohi jemi njëjtë, o billohi jemi njëjtë, këtë jena pe Ademit a.s. E për që ta kemi doshtë me demonstru praktikisht se të na në kauzën të unë, da vetin të unë, edhe në pacën, edhe në përpjeket e mija, të punës temë, nuk o dalim. Nuk o dalim pe i Rumi, nuk o dalim pe i Ashkalije, pe i Shqiptari, këtë jena një. Ma dje, i trajtoj edhe ata që zbesojnë si une, i trajtoj si rëbë të Zotit. Zotit me doshë kanë dënë e ullëzën. Jaja se, që kjo është sunetit Muhammedit Ali Serat e Seram. Kjo është emanet. Emanet, nëse dënë me konë sunetit e Muhammedit Ali Seram, ti duhet me konë që është ka doshtë Allahu, edhe pe i gamber. Që është ka doshtë Ibrahimi, Musa, Isa, Muhammedit Ali Seram. Ju na me qitë regula për vetë. Jaja, na nuk jena drejt me qitë regula për vetë. Këtë jena një hovlazni, jo një jena hovallohi, o billohi, Zotis e këqyri lëkurën tonë. Edhe që ka bëndë, thët, delë kë të kajtë, hajde mu qëtë, hajde vlajë, hajde qëtë mos kajtë, që, hajde qëtë, që i në gjemote, hajde qëtë të ofrë me, e ta bëj për hajë banesën, para këtë të gjemote, për hajë kërë vlo, Allah e trujtë, që fa që bo, Allah e trujtë, ullë, ullë qëtë, ullë, ullë, le që i njerës, që kjo është muja, edhe vlazën,
Edhe vllazën të dashur, kur shkoj me fol namazin e drekës, s'ka me kanë me bo dertë, se kjo është jetim i shkrit, ja s'ka baba, s'ka nonës, është i vetëm. Po ka vllazën, e ka motra, që e dojnë edhe respektojnë për hirtë Allahot, për hatër të shahadetit. Edhe hiqë musliman mos me kanë, unë e respektoj edhe e du. Pse e du edhe respektoj krijesën Allahot. E Allah e din që ka bënë me njerës të vetë, krijesat të vetë. Edhe thëtë, në gjepi këm posë një arë e gjysë, këmë e sadak jetë. Kush i niman? Po, që du me thonë që edhe aj që jepë, edhe aj që merë, edhe aj mundët, edhe këtë ka thonë sadak. Kër u dollë, tha një plakë, tha i shkon të lypë, e i kom afru, i luke, e kam fminë së mundë. Ska ma shumë se një arë e gjysë. Një arë o pata i dhonë ty me shku me bli dy bukë, e 50 cent për i moj për veti me bli një bukë për fëmi të mi. Që, dëshmitar okular ku është. Lutë Allahun përse kam zërë qatë qikë. Lutë për Allahun. Edhe ka lutë Allahun. E ka lutë Allahun. Edhe ja ka dhuru një bukë. Tha te kom marë fëmin e kom që prapë në kontrolë se ka posë mas dite me që. Kur ka shku, një urë e kanë marë në kontrolë. Mjek që kur më herët? Që kur më herët nuk e kanë marë në kontrolë që ashtu mjek, edhe kanë dollë, kanë thonë, kush ka thonë që është smut për zemrë, nuk e ka qëllu. Me një bukë, i është operu fëmija në zamër, pa e prejk dora njerit, pa e ka prejk dora Zotit, ati ku fëshmë fanë. Kjo që kjo është. Lutëm Allahum dhe Dhul Gjelal, pra më nërë anës të dytë natës, më ka thirë një vlon nga Zvicra. Fatmullah Fatmir, tanat mirat Allahum e ka dhonë, pa prit më zgruja, thëtë më ka smu prej kanceri. Nuk po mund me bosabër. Për i zetë Zotit, bënë një doa me gjematë. Pelutëm Allahum Dhul Gjelal, që shi thashe dhe ti djepe i thamë, edhe këtu në primet incizimit, njëri nuk vdes prej kanceri, po vdes prej e gjeli. E nëse ka po zuti kancerin e gjel, po Allah s'ka qare pa vdik. A nëse nuk e ka e gjel, edhe 10 kancera kom i mbjetu. Na një ufëm njerëz cilt i ka prejk trupin i tyre 10 pluma gjalli jensat, se se ka po se gjelin. E i lutëm Allahum ja letësu e me shëru, atë mëtër e me ndihmu, e me ngradu, e me letësu. Allahu Dhul Gjelal ka më në ndihmu, pasha Allahin e madhë, se shumë për jam edhe vetë emocionum, një zëtë e denë sa po hje kemi thonë këtë fjallë, se për i nëryu dhe emocionet e mija, e kemi një gjematli i cilin jëmë njëftu para 3-4 gjumove këtu në gjami të une, se vinë pëllëtë, Allahu Dhul Gjelal është bere që tonëve, vinë këtu, edhe ka posë një infekcion të ramë në dhamë. Njëri prej infekcioneve që është më i fështiri mu trajtu në aspektin mjekësor është infekcioni dhamëve. Përsa dentistat kanë përgjëtësi të modhe dhe kanë punë të modhe me pacientë. Sepse prej infekcionit dhamët mundet me kalu infekcionit organëve të mbranqme. Edhe trajtimi është do është më bonë në një spital në Shqipëri të italianët, kë ka një spital shumë i avancum, vallaj, bilaj, talaj që më ka shkru. Thëtë rrugës duke shku, më ka kujtu hadithi pejgamberit a.s. që ju në keni spjegu, shërënit smurit juj me sadak, thëtë ju më nalë, thëtë në hymje, një katunit malisheves, dyko në drenic, edhe kom lypë, thëtë një familje ku është ma e varë fura, edhe kom gjithë, thëtë një shpi me jetima. Praktisën në total për i shëqnije. Një ves në ka habit luksin, apo menojna që onë rëjën këtu sen, ose prallë. Ja, dilni në teren e sheni ju, a janë prallë as janë. Edhe thët i kom thonë, lëtë në Allahum për mu. Rrugës të tuk e shku sa mërë ku, me shku pe i Kosovë e Shqipëni 3 orë, hajde leja 6 orë, edhe pse, maksimum aja, me pëshim. Kër i kom bo egzaminimin, ka ndollë mjekë thët, ku është aj pacientin cilin ne kemi trajtu para 3 muje, si kë ka qenë në trajtim, në procedur. Thëtë, po që ku jam mëne? Thëtë, ti si jaj. Ti nuk je. A mjek të ju e ka dhonë rekomendimin urgjant me shku në operacion, sepse tu ka përhap infekcioni kërej trupin. Allahu është i madhë. Allahu bënë mrekulli. Përse dhe kur i dashur i vëlla,
mos prit të me ju njëmu njerëzve. Mos prit të. Nëse t'i kësht lypë shumë atë më dha, e ti nuk i, nëse t'i lypë 8,000, jepja 80, së mund shmi adhon 80, a mund shmi adhon 8, së mund shmi adhon 8, a mund shmi adhon 80 sembre, jepja bre, për hirtë Allahot, ves të registru është Allahot, lypësin nuk e ke përzon. Dhe qka jep? Zotë është i madhë. Allahu bën mrekulli. Për dy arsye këtë vëllai e sjella këtu. Një, mi ka lëzu njerëzve që na jemi kundër racizmit, se mësimet tona edhe edukata jam është pro njerëzve, pa dallim ngjyre, pa dallim etnie e edhe pa dallim besimi. Jemi rob të Zotit. E para. E dyta, mi ka lëzu njerëzve që duaja dhe sadaka arrihet e edhe me pak. Këta lartë të mi janë dëshmi për Allahun që Allah e ka fuqin. Absolut. Apo një që pëthet? Këta lartë e mi pëthet janë dëshmi për Allahun që Allah e ka fuqin absolut. E vërtetë që është është. Allahu kabul, ja Rabbe, e qofshë faqe bardhë, e ju rujtë Allahu, e ju gëzoftë Allahu, e ju një muftë Allahu. Sa herë që ju kërkëj, diçka, dijeni se jeni duke dhonë për gjennetin e juj. Nuk është vesh ai gjenneti ahiretit, po është ai gjenneti kësoj bote, cilin shpesh na kemi harru se në këtë dynjo ka gjennet. Allahu na mundsoft, ja Rabbi, në të dyat me hi, po që se humbëm gjennetin e kësoj bote, do ta humbëm gjennetin e ahiretit. Allahu na falt, e na udhëzoft, e na drejtoft. Qofsh të faqe bardhë, arthan thërë. E zonën, e zotin animoft gjithve, ja Rabbi, u akhiru da'wanën, elhamdulillahi, Rabbil Alemin.